Një kandidat në zgjedhjet e ardhshme presidenciale të Ekuadorit, i cili kishte bërë fushat kundër korrupsionit dhe bandave kriminale, u qëllua për vdekje gjatë një tubimi elektoral. Fernando Villavicencio, antari i Asamblesë Kombëtare në vend, u vrat teksa po largohej nga tubimi në kryeqytetin Quito të mërkurën. Ai është një prej kandidatëve të PAK që pretendonte lidhje mes krimit të organizuar dhe zyrtarëve qeveritar në Ekuador. Një band kriminale e quajtur Los Lobos, ujqërit, ka marrë përgjegjësinë për sulmin. Qytetarë të zemëruar protestuan në mbrëmjen e së mërkurës, jashtë klinikës ku dërgua politikani i ekzekutuar. Gjendesha prapa vëllait tim në momentin kur nisën të shtënat. U duk sikur ishte 100 plumba. Shkova duke u zvarritur në një tualet, të shtënat zjatën shumë. Los Lobos është banda e dytë më e madhe në Ekuador me rreth 8000 pjesëtar, shumica e të cilëve pas hekurave. Ajo është përfshirë në një sër përleshjesh të dhunshme që kanë shpërthyer kohët e fundit në përburgje, e ku janë vrarë brutalisht të dhjetra të dënuar. Ekuadori ka qenë një vend relativisht i sigurt dhe i qëndrueshëm në Amerikën Latine, por kriminaliteti është rritur gjatë viteve të fundit, i nxitur nga prania e karteleve kolumbiane dhe meksikane të drogës, të cilat janë infiltruar tek bandat kriminale lokale. Vrasja ndodh më pak se 2 javë nga mbajtja e zgjedhjeve presidenciale, ku çështja e pasigurisë ishte mes shqetësimeve kryesore. Fernando Villavicencio, një kongresmen në detyrë dhe ish gazetar, e kishte dënuar atë që konsideronte qasje të butë ndaj bandave, duke u zotuar për fushat e ekër ndaj tyre nëse do të vinte në pushtet. Ai ishte i martuar me 5 fëmijë dhe garonte me 7 kandidatë të tjerë në raundin e partë të zgjedhjeve presidenciale.